Je të gjy se na ter tani pa ta gjith që ka dhe raste tjera në botë, tani pe përmjësoj vehten, por në këtë farajonit thëmë të Evropës edhe është e ndalume me liqë, mos më hjek njerëzve insulinin. Unë, që të falendroj që e ke pru këtë qunin, ditën e parë jak mjek. Edhe jam, e këtu jam sigurisht i pari që vinë njerëz me insulin, i bëj pyetje këta, i kemi dy këtë raste, por ju bëj pyetje kur ka fillu, nëse është koha, prapa jo që si për kancer, si që nuk është larë. Unë i thëmë sot mos merr insulin. Edhe e kum najt 24 orë pa gjumë, se është përgjegjësi e madhe. Me marë përsi për jetën e një kur e temi, thot, nuk kam spital, nuk isha, por në për hotelin, fillimisht, i kum këtë djallin ziku, i kum taku këtu, më duke në hotel. Prishtin. Prishtin. Edhe në kave, muhabet, 2-3 orë, mi po i thash ati babës, që e qenë ka këtu, edhe i thash mos jap insulin. Mi po, sot ma kujtoj, ta të kujtoj, ta, në bërë shumë tani, thanë 5 orë në mëngjesi, si është djali, se ishte përgjithsi. Ta vez me pak. Mirënoma mi se juve. Mirënoma edhe juve. Qka, konkretisht, me qka je trajtu të prufa, ose qka ke posë? Ta ka e ditën e porë insulinën? Po, unë e ditën, para një vjetë e gjyse, do me thonë, e kum pasë në smundje në sheqerit, dherin momentin që kum ronë kontakt me profesorin e ndërum, hetem Ramadanin. Me ushime që mi ka dhonë në kë, do me thonë, unë e më nuk kum përdorë në insulin. Unë që më komunikim e të drejtën me këta. Dhe më prej asaj ditën mos ke përdorë insulin? Po, nuk kum përdorë asë njën. E qka nëse ti e me shmimi Nobel? A ma e për mu pak gjysën? Miro për shqiptari. Po, pare, sigurisht nuk i marrone. Gjysën e pare, më në muze për që me më foshë. Besa. Bravo. Gjysën ty, gjysën tjerve. Spe lillë me ma shumë për kë ka përqev djoli. Si mulla. Djoli kërë ka arë, të tash më gjithë pashësat, ka qenë i zbehur. Kë ka rritë ma shumë sa? Tani rritur ka qenë edhe atëherë, po problemi i rritjes dhe kanceri rritet shpejt. Problemi qa po rritet, kështu që tash po rritet, mashallah, shëndetshëm, nuk po merë insulin, e kësi raste kam x, është e vërteta, pra pi bëj publike në studentanët, e disa fëmi u kthehet, por jënë të shërum për diabetit një. Ky djali është me diabet një, se kur thue insulin ka dhe diabet një dhe dy. Por, në shkendë që uet, nëse arrim, fëmijo se i rritu gjatë jetës, ti merë maksimum 12 njësi, është i shërum, nuk kanë pasur. Se pankreasi, ose trupit i dhët, për me që uet glukozën e për këto qeliza. Ajo është transportus. Edhe, nëse arrim, ne që këta fëmijo, ose shumë që janë fëmijë, me 12 njësi tërë jetën t'i majmë, unë t'ash kam qinda, me 2 bile në Itali, kam, nuk i dim në të njësi, po pika. Me 2 pika, 3, mund t'jetojsh absolutisht 100 vjetë, pas mundje tjera, pa t'i prej gishtat, po e mës t'kallzoj, mës t'i frigajt, edhe kjo që uhet shërim. Kështu që e vërteta që ka është prej Amerikës, e Gjermonije, që thënë, në vendet e ndryshme, është kjo. Nëse i përbazë shërim, ose s'merë si kë kur më insulin, s'taj ka dhe ta, a o gjeni, a ka nëj virus të mbranda që nuk e di ason asë kë, më nësëndej ki e friga e tjera, tjera jënë komplekse. Por, nëse i përbazë mundet me jetu me insulin minimum, që nuk ka efekte ansore. Tani, prapo e përsëriti, të gjithë këta, fëmije, pak që këj maj rritur, atër ka qenë 18, a 17, a saj ke pasë. Së dy asët, saj ti. 15 vjetë. Dhe jetojnë o pa insulin, edhe me vitet tëra pa insulin, ose të atyne që u kthehet, për një arsy, me sasi që nuk është e damshëm. Insulina kë, ose gjithë tjerë që vinë mitë 20, 30, 60, 120, atërë është problem.